Derit. Edhe pse luftrat kobzeza vërtiten në përbot, nga ky skaj i sëmoshmes i liri, paqe kërkojmë dhe njerëzimin në liri dhe dashuri duam ta shikojmë. Nga shkodra për vitin e ri urojmë, lot të mosket dhe paqa në bot të jetë mbret. E shton haren e kësaj mbrëmje, këngëtari ulqinak, Suad Shaptafa. Mirëmbrëma shkodra ulqini anaj malit Malësia. Faleminderit gjithëve. Urime, urime dhe qoftë një vit i mbar inshallah plot shëndet, harmoni dhe gjitha të mirat familjet juaja. Njeri duhet përshëndesim edhe krejt gurbetçarët që janë në gurbet dhe ato duan nga zemra t'i përshëndes dhe t'i uroj një vit mbar. Faleminderit shumë. A ka mundësi Duart Rukite shumë të madhe për gurbetçarët? Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Thank you.
bukuri ja si dhe do Nja ashtu zemër me bashdo Bukuri ja si dhe do Tamam, e nuk flas kot. Jemi bi të një kësajane. Asnjëherë një kaq plot nuk ka qenë beta, më falni, sopra shkodrane. Deri këtu më rriti takati, po vlon mezja edhe pia. Përshëndes zonjën Elvira Murati që ka ardhë nga Italia. Bishtin mrapa ka i dardh, e kam piun kamamilin, a janë shkoder këtu ka ardh, me pështnet, edhe gjelelen halilin. Një tesh mum erdh adresa, e po hekëm paksa keq, ju pështnes, zoja shpesa, ti u bashk 100 vjeqë.